Tike, o ardit tike vetë dhe të mora telefonin, unë ta vje telefonin, vla, nuk shpërdoroj detyrën se të mora telefonin. Pa tjetër, po dhe këtu, ka njerës të cilët janë të akuzuar konkretisht për vjedhjen. Mja Allaq Bonjaku t'i ka vjedhur tokën, orë ta gjatë me Artan Gaçin. Ja konkretisht të akuzuar për falsifikim dokumentës. Dhe këtë e kanë dorë me dorën e drejtorit i ipotekës e Florës dhe me kretar në bashkisë. Konkretisht të akuzuar për falsifikim dokumentës. Miro, ma jep mua telefoni dhe më qopë për shpërdorim detyre si sekretari Omonis, nuk ka problem, ma jep. Prona nuk bëhet, nuk është sendi lëvizshëm, ë? Ka prona të luajshme dhe prona të paluajshme, dhe ajo është prona. Konkret, po ta futa në xhep dhe s'më pa kamera, është vjedhje vlla, po ditën e diell. Po pra, në konkret është akti pronësisë, nuk e merr dot. Po që se ju rrugtarët e kryeministrit e quani këtë shpërdorim detyre, po çe kjo rrugtar, kjo rrug, jo, m'fal, se kjo rrugtari kryeministrit nuk shkon në asnjë lloj drejtësi. Ti ka vjedh 5000 metra ditën në diell ti thua ka shpërdorur më të pront falsifikuara. Kjo është çështja që flasim. Valla me AMTP me tokë bujqësore ka në nivel personal. Ti si e ke marrë atë pronën të në Livad, si i marrë që si e? Ska ma asë metër në Livadun. Si e ke marrë? Si e ke marrë pronën që punon në Livad? Ska pronë në Livad. Pronën që punon në Livad, si e ke marrë? Unë nuk kam pronë, jam qiragji në Livad, po të ka një forë keqë. Unë jam qiragji. Pronën që ke në Livad. Jam qiragji te Vasil Gorua. Në këtë vend, ti ngritë e diçka shumë konkrete që anë më të pëtë. Histori me AMTP të falsifikuara në këtë vend ka me shumicë. Dhe që nga ky moment ti të thuash emrin konkret, kush e ka falsifikuar, kush ka bërë vjedhjen, kush ka bërë krimin e organizuar. Ai që ka të drejtën të prodhoi letrën e ka bërë vjedhjen, no? Pikërisht, pra për këtë është prokuroria, dhe prokuroria ka akuzuar një se çon për përdorim detyre, çon për vjedhje. Okej, kreshnik. Kjo është ngrisht pretensën pra. E ka ngritur, e ka çuar dikënd për falsifikim dokumentesh.